Ti japim fjallën më mirë Besa Shërëllarit nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Besa, mirë se erdhe në Mirë mëgjes Shqipëri. Dhe tashmë në fakt jemi mësuar me këtë situatë. Duket sikur njëra ditë ngjan gjithmonë më shumë me tjetrën, por si do të jetë dita e sotme? Atëherë, ashtu siç edhe ishte parashikuar, intensiteti më i lartë i rreshjeve të shiut gjatë ditës së djeshme është regjistruar në orët e vona të natës, kusasia më e lartë e rreshjeve është regjistruar në qytetin e Shkodrës me 54 mm rreshje shiu për 12 orë, ndërsa për kryeqytetin është regjistruar 13 mm rreshje shiu. Por si do të vazhdoj dita sot, do vijoj të mbetet në këto kushte atmosferike të pashëndrushme. Rreshjet gjatë ditës së sotme pritet të jenë të herpasershme, me intensitet të ulët e hera herës me intensitet lokalisht mesatar, kryesisht në veri dhe në qendër të vendit. Por sasia më e lartë e rreshjeve dhe intensiteti më i lartë i rreshjeve pritet që ne ta kemi sot në mbrëmje duke u gdhirë dita e mërkurë, ku rreshjet pritet të jenë me intensitet mesatar e lokalisht të lartë dhe hera herës rreshjet pritet të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive. Kjo situatë do të mbetet prezent deri në orët e para të mëngjesit të ditës së mërkurë dhe më pas gradualisht rreshjet e shiut do të humbasin intensitet dhe territor dhe në orët e mesditës do të lokalizohen vetëm përgjatë zonave malore të vendit dhe dita e mërkurë do të jetë plot me diell gjatë gjithë ditës. Përsa i përket fushës termike, temperaturat minimale sot janë regjistruar në zonat malore me 7 gradë. Në zonat e ulta me 9 dhe për bregdetin sot termometri regjistroi vlerën e 12 gradë Celsius. Ndërsa në vlerat e mesditës pritet që në zonat malore termometri të shkojë deri në 17 gradë, ndërsa në zonat e ulta dhe në bregdet deri në 21 apo 22 gradë Celsius. Era gjatë ditës së sotme pritet të jetë nga kuadrati i jugut me një shpejtësi mesatare deri në 7 apo 8 metra për sekond, por hera herës për gjatë bregdetare fiton shpejtësi deri në 12 metra për sekond, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 balë. Besa, të falenderojmë shumë për gjitha detajet që ke ndarë me ne, të urojmë ditë mbarë në vazhdim. Faleminderit juve. Faleminderit Besa, ditë mbarë.